i përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na ke ardhur. Mirë se e gjetë. Është kënaqësi e madhe të të kem në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit këto. Dukesh si modele deri sa je kësaj rrugës për në studio, ha? Po, mprov me Beyoncé. Hajde, hajde with me, është kënaqësi e madhe thash që të kem këtu në studio, do të flasim për shumë gjëra. Por fillimisht më intereson të di nëse është hera e parë që erdhe në Kosovë apo ke qenë edhe herë të tjera. Jo, kam shumë herë në Kosovë sepse kam disa miq këtu, edhe di disa kish këtu në Kosovë, po. Pëlqen shumë Kosovë, edhe njerëz. Çfarë të pëlqen më shumë në Kosovë? Po malit është shumë shumë e bukur. Malet, do të thotë ty të pëlqejnë malet, ë? Po, në Peja është shumë e bukur ande. Aha, do të thotë pas ke vizituar edhe disa vende të Kosovës, ë? Peja edhe Prizren e Prishtina, kaq. Tri vende. Po kush më shumë prej këtyre të trijave të pëlqen më shumë? Dosha Peja, sepse kam më shumë kohë në Peja. Po. Ndërsa, më intereson të di nëse ju, si një shtetase amerikane, i vren dalimet mes shqiptarve të Shqipërisë dhe shqiptarve të Kosovës? E, nuk e di, është... A jemi të njëjtë? Po, është të njëjtë. Vetë se Shqipëria ka detin e nuk jemi detë, ëh? Po, detin në Shqipëri është shumë e bukur edhe detin malit një vënd, sepse vënd, kush jam unë nga Amerikë, është Kansas, nuk kam det, nuk kam malit, vetëm lopë. Kaq. So, është me bukur në Shqipëri. Unë tash, ju keni lindë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe më intereson të di se çfarë solli në Shqipëri. Do vi me organizatë. Organizatë thoi, o, ka nevoj për një mësuese në Shqipëri për të jep mësimit për adhurim dhe muzik në kishë. Është dëshirë jonë të shkojmë? Shfarë është Shqipëria? What is Albania? Po. Do të të nuk ditë asë ku ndodhet Shqipëria, asë shfarë kështë është Shqipëria? Po, vetëm e di Greqi, edhe Malizi, por nuk e di për Shqipëria ose Kosovë. Po, Whitney, pse vendose me ardhë në Shqipëri duke asë më se pas idenë se ku ndodhet Shqipëria? Po, është adventure. Pse jo, ishte 22, kam ardhë, është adventure për mu. Me gjitha të bënë 6 vjetë nëse zgaboj që ju jeni duke jetu në Shqipëri. Po. Nisi si aventur, për, po, mduket Shqipëria të ka bërë për vete, ko gjashë shumë, ka fillu me të pëlqyrë Shqipëria më shumë se sa që duhet, ha? Vash, po. Êtë përqenë shumë, tani më shumë se kam ardhë për para, por sepse e di njerës, kam miqë, kam familje këtu, është vëndi im tani, so. Duke mos e pas idejnë se ku ndodhet Shqipëria, që ka të pretë në Shqipërie, nise si aventur, por tash, kur erë dhe fillimisht, shkele në tokën shqiptare, që është ajo ndjesia? Hajde të regona pak si eksperiencë në fillim. Shumë turpë, sepse është vendi shumë ndryshëm se Amerikë. Amerikë kam shumë, po, aeroport, vetë aeroport, aeroportet në Shqipërie është shumë e vogull, aeroport në Amerikë, është shumë shumë e madhe, është qyteti, vetë qyteti. Edhe do vinë në Shqipëri dhe po shkallet edhe jam jashtë edhe kam lopë, du lopë ande, që oh, ku jam, what? Po, por kam parë një video për Shqipëria, edhe me detit, me malit, me lugin, e shumë e bukur edhe unë ta, oh, saj bukur, po ishë në Lushnja. Edhe shumë, oke, ku është detit, ku është malit, ku është luginat, what? Do të të para se me ardhë në Shqipëri, e shikove një vedu informove me për Shqipërin, në ndërko që u vendose në Lushnjë, një dalim shumë i matë prej veduve të cilat i ke parë. Po. Po që ka të priti në Lushnjë, qysh u adaptove fillimisht gjatë atyre ditëve të para? Po organizatë, thoi, shkojnë në Lushnjë dhe mësojmë Shqip në Lushnjë, edhe është vendi shumë e bukur për të mësoj në Shqipë, edhe të mësoj kultura, sepse njerëzit ande kam zemër shumë e butë, edhe kam theksit shumë e qartë. është vendi shumë e bukur, nuk kam shumë gjë, për është, tani është shpijim, është Lushnja. Por në ndërkohë më besoj duke i vizitu vendet e tjera të Shqipërisë, ke arrit me kuptu vërtetës si duke të Shqipëria. Po, është shumë e bukur, shumë e bukur, edhe kam shumë gjerët e bukur, kam disa të këllaje e bukur, kulturët e bukur, historie e bukur,
kam shumë pik për Shqipërinë dhe Kosovë, shumë pik. Në gjatë këtyre kohëve sa ke qëndru në Shqipëri, ke pas ndonjë rast me shku në Amerikë, me i vizitu familjen atje? Po, zakonisht, unë shkojmë një herë për... Qëfar promovimi ja bën Shqipërisë atje në Amerikë? Thoj pra? Ju të regon për Shqipërinë në Amerikë? Po, shumë. Zakonisht për njerës, sepse njerës këtu është me hapur. Me hapur për të bëj miqë edhe kam zemër shumë butë. Edhe Amerikanë të them të drejtën janë shumë mikpritës në idejnë së mënyrën e si reagojnë dhe si të presin. Po, për njerëzit këtu është me hapër për të folë, për gjerët, për kafe. Kam kohë për kafe, gjithmonë kam kohë për kafe. Në Amerikë, zakonisht njerëzit nuk kam kohë për kafe. Sepse ma shumë bëni rrugë. Po, po. Në ndërko e fletë shumë mirë gjuhën Shqipe, që ka pëmbën shumë për shtypjet, përgëzoj sa mirë e fletë gjuhën Shqipe. Ishte e vështirë? Shumë, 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 shumë vështirë. Nuk e di fare gramatikë, nuk e di, vetëm folë, por e shumë, shumë vështirë. Dherë të tani, nuk e di sa të folë, vetëm bë. Jo, jo, e fletë shumë mirë me gjitha gjuhën Shqipe. Por, të regom, Whitney, sa ka qenë problem... Cilat ndoshta kanë qenë fjallët më të vështira për ty me imësu në gjuhën Shqipe? Shtofja lor me y, y edhe l, l me du l. Si që yll e mbyll, është shumë vështirë. Për gjithë Amerikanët është shumë vështirë. Të bëjmë yll, mbyll, lampa, kjo është shumë vështirë. Po, fjallët të tjera të cilat ndoshta i ke vështirë dhe tash me i thonë? Po, nuk e di. Gjithë qka është, ishte vështirë, por tani nuk është pak me letë, sepse si që beatboxing, gjithë qka. Por, fjallor është letë, është vetëm gramatikë është vështirë, sepse everything changes. Po, më interesën me ditë ushqimet. Traditat shqiptare, sa i ke provu ose sa ke eksperimentu sa i përket kësaj pjese? Do ushimit kam do vi, unë ha, kaq. Por ishe tavkosi, më përqen tavkosi, kokë qenjit me është një pache, pache me kokë qenjit. Pache me kokë qenjit, ndoshta dhe unë nuk i njo shumë mirë ushqimet në Shqipëri. Në Tepelena. Në Tepelena, po në Kosovë a i ke provu ushqimet? Kosovë, specet të mbushra në Kosovë është perfect. Po flia të pitet a i ke provu? Jo, shfar është kjo? Se ke provu flin, se ke provu piten. Akoma? Pasull nuk e hongër. Po, zakonisht, kur do vi në Kosovë, ha qëbap. Po, sot dit do qëndrosh në Kosovë? Sepse unë e Florenti nisët këna me qitë me hongër plia. Ose kjo natë. Ose sot e në mbrëmjë, ndalim edhe hajmë plia. Sepse tani jam interesant, po, shu është kjo ushim. Plia, pitet, pasulli, janë ushime tradicionale në Kosovë që hahën shumë, realisht. Edhe mantijat, pite me mesh. O, zakonisht unë vetëm ha qabab. Turshijat, kjo është pas ka provu shumë. Shumë pak, shumë pak, shumë pak. Baklava kjo, po, baklava kjo angrë. Samun me së gjuk. Po, shumë. Samun me së gjuk, kjo nga Gjakoba që vjen? Po, përqen shumë shumë gjuk. Samun me së gjuk, do. Samun me së gjuk, është specialitet në Gjakob, që kryesisht të harë në mëngjaz. Në mëngjaz? Yeah, yeah, it's very heavy. Ok, prova. Pavarësisht që është i rëndë, ne e hajmë në mëngjes. Këtë ushqim. Po, edhe shpërshtohet për gjithë ditë të kam energji, po. Në ndërko, duke qenë se the që shkojnë shpeshe viziton familjen, vjenë më pas në Shqipëri sërish. Sa do tjetë misioni jëtë në Shqipëri, ose a ke mendu me zgjatë misionin të në Shqipëri, me qëndru këtu? Për para është vetëm për 2 vitë. Edhe tani jam 6 vitë, nuk e di, e zoti e di si vitë ri ose shkojnë ma prapë ose shkojnë në vend tjetër, por nuk e di, për tani jam mirë në Shqipëri, jam pëqenë shumë tjetër këtu, është me qetë edhe me letë. I ke sjellë familjarët në Shqipëri? Po, mami pëqenë shumë, shumë Shqipëria edhe kam ardhë 4 herë, mendoj, motra 2 herë, babi 1 herë.
Po, edhe gjithë pëlqen shumë. Mami dhe babit thuaj pak për të lëviz të Shqipëria, por akoma jo. Por në ndërkohë derisa ata janë këtu, çfarë ju pëlqeu më shumë ose ishin të kënaqur për mënyrën e jetesës tënde në Shqipëri? Po, po, është. Cili është raporti yt me familjarët derisa e keni këtë distancë me njëri tjetrin për kaq shumë gjatë? Zakonisht sepse kam njerëz edhe miq shumë shumë e mirë këtu. Edhe shkojmë për vizite dhe kam kohë shumë e bukur bashk. Zakonisht raporti është për njerëz, sepse njerëz këtu është vërtet është shumë shumë e bukur. Po. Ndërkohë ty të pëlqen shumë edhe muzika. Po. Dhe kam dëgjuar që e ke zërin shumë të mirë. Kemi kënaqësinë të dëgjojmë live teksa këndojmë? Po, pse jo? Bashkë me Florendin? Po. Cilën këngë dëshiron me e këndu? Ain't No Sunshine? Ok, mrekulli, është një këngë shumë e pëlqyer prej shqiptarëve përgjithsisht. Vërtet? Sigurisht. Ok. Po shkon te Florendi apo po këndon prej këtu? I move there. Ok, mundet me këndu edhe këtu. Çu shdoni maksimal. Mundet edhe këtu. Ok. Ok, okay, move there. Vendosim me lëviz Florendi. Sure. There you go. Thank you. I was thinking of also, oceans. Do you know oceans? Oh, of course I know oceans. You know oceans? Yeah, of course. We can try oceans if you want. Yeah. A minor? Is A minor? I did B minor, the original. B minor, okay. Yeah. A dhe që kemi qenë, po e ndrojmë, a dhe rinë, po e ndrojmë. Po e ndrojmë një kongë, na, okej, hajde, cilë në kongë kërë... Favorite jam, ja, one of my favorites. Po ta bojnë qefe, na? Well, I don't know if I remember all the words. Pas ka edhe version shqip, se pas na ditë, sorry. Hajde, e përvojmë. Bravo,
bravo, bravo. Faleminderit shumë që e performove këtë këngë. Hajde ulu edhe pak sepse do të bisedojmë edhe pak me njëra tjetrën. Së shpejti po e bëjmë një garë muzikore me krejta talenta që i kemi në studio, ha? Kering, për çdo ditë më mirë është ka bëu këngë. Sorry. Po më intereson më ditë pas muzikës së huaja dëgjon edhe muzikë shqipe. Po. Kush prej këngëtarëve shqiptar të pëlqen më shumë? Kam nevojë të mbaj mend emër. Nuk e di për shkak të. Ka ndonjë këngë shqip që e ke më për qef? Pëlqen shumë kur bëj palestër. Nona. Nona është një këngë. Është nuk është popullore, por e di popullore edhe e di tani, por a din jealous? Pëlqen shumë jealous. Shumë lart, por pëlqen shumë. Po, e din ndonjë këngë shqip që e mban mend tekstin dhe e këndon? Po, un kam disa shqip rrokish, un shkruajm vet në shqip. Dhe cila është ndonjë këngë që do të na këndoje vetëm një refren të shkurtër të dëgjojnë teksa këndon në shqip? Po. Po, pa tjetër. Tani? Okej. Ti e shpresa Jezus, shpatim të ari shpiti tim, dhe një sigur kufshi hem. Dhe shto dit, gjest rehim, dhe shto dit, gjest rehim, dhe shto dit, gjest rehim. Po, kaqë. Uetni, në neve këtu në Shqipëri dhe në Kosovë, besoj e ke kuptuar që na intereson ka pak edhe jeta personale e vajzave, sidomos. Besoj ke dëgjuar për një veti të tila? Po. Një vajze re, një vajze bukur si te... Një vajzë talentuar si ti. Si po i shkon jeta personale në Shqipëri? Qet, shumë qet. Por gjendja në Shqipëri e Kosovë, si të duken? Po, është mirë. Ëh? Është mirë, është. Çfarë? I don't know. Po sigurisht për vajzat e bukra neve na intereson gjërat e tilla, na interesojnë edhe mendimet për djemtë e Kosovës, për djemtë e Shqipërisë. Po, por vetëm prit për një burri e mirë, një burri krishter edhe e mirë, por vetëm rri edhe pret. Po pret deri sa të vjen momenti, ja? Po. Pret atëherë, sepse kemi shumë djemë të bukur, edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Po, kam shumë. Mjafton vetëm të përshtateni. Po. Me ta. Po. Kam nevojë të takojmë. Në ndërkohë krahas angazhimeve, po ke kohë me kalu pak edhe për jetën personale, me u dediku jetës personale, krahas punës, krahas angazhimeve? Po, ishte në shkollë për muzikë, për kënduar, në classical, por edhe pas shkollën vinë këtu, so. Kjo është jetë. Me që ta që je shumë eri. Vetë ne ke knacimet pas në studio. Po, falem dhe. Unë nuk knaqa shumë. Dhe përshpresoj që kemi a kalu mirë gjatë këtyre ditëve në Kosovë. Ne e mbajmë premtimin. Do të qarosim me fli. Po, pa tjetër. Pasit përfundoj e emisioni. Pasit t'i kryojmë angazhimet, okej? Po, okej. Faleminderit shumë që ke qenë në studio. Ishte kënaqësi. Pas bisedës në studio, po shkojmë në fshatin për Lepnicë të Gjilanit, atje ku gjendet shtëpia e familjes Shëmsiu, e cila është hiç më pak se 200 vjet e vjetër, për të kujdeset një mërgjimtar i cili e viziton Kosovën disa herë brenda vitit. Kjo shtëpi